în școală. Stajă dăm. Ami tu mai e. Ca pe mână ne la 1000 lire, dai tăi, e bun, nu știu cafe. Hai. Executo. Executo, să-i leac mai și brinde, scur. Rekeșto. Haide, lezoi fiol, te dim çaki. Forc, shikem, tërheqje, gjum, han, premtim, dhimbje, shkoll, puthje. E pse tu kesh të shkolla? Se jo të shkoll. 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 A di qysh se të e ledzu, e perceptesh a qa me thonë, e urdova në shkoll. Qta është dhe dhëmë? Hajde. Do me thonë, Lajna pa. Duke e cu rrugës, e hungra shkallën, se ke shumët. Isha një dit duke ushtruar, jo rezistencë, por forcë. Pa prit mas, ushtrimi im, bëri që, jo, haha, qysh me lidhë vlog ta si me rrimë zi qysh. Hajde, okej, pimshoj pa osha, s'kem. Mësë im shak, a dalë, mësë bëndë të vëllë, veç. Ej, subhanallah, lëllë, lëllë, lëllë. Gjellë, ja lash, kë qysh të mënësh, hajde, se s'kime pështu. Në një dit të ushtrimeve, s'po ta rezistencë, po ta forcë, e para. Kaloj një vajzë e bukur, po ta një shikim, ajo pa tërheqje, kur shkova me flejt, ja nisa me mendu në gjumë, nuk u merë ke gjumi, dole e po shonën. Ja nisa me mendu në gjumë. Elë të një? Elë i thash vetës, ja pa një premtim, që mu këtë gjest mës me bu, në diva dhimbje të po, shkova nesër, bu në akardio në shkollë, erda jo në puthin balë. Nuk dike që shme pru që qikën dhe të shkollët. Po jo, sa ke po, kur s'ka fut vjen, i gjitë rejë që s'ka ta umë në. Ja, ti qenke edhe humores, përven që qenke gjimnastik. Ti qenke poliglat. Arkitekt i gjimnastikës, apo? Ti qenke edhe poliglat. Mësme ta u gradën. Se dija pavën e kësh që si gradën, si kur ti apo garantje i vetëmi. Ja, s'di unë nuk jam person kompetitiv. Na kallëm. Nuk jam garus. Apo në shonë, apo në lafdën? Jo, jo, nuk jam garus. Sa libra i ke hongër, vla? S'kom ledzu kur njetë. Jo, i ke hongër, s'dë veta sa i ke ledzu. Sa i ke hongër? Po, koza konishtë. Halla, jitë t'i pajshë edhe dajak, po t'kallëzëj. Vesh me pasë, për gjenetit do dojë. Buk me liber ti. Më përvep një përshtypi që kjo dhe me thonë, e kap bukën është në liber edhe hanë. Për bërek i më buk, po, a buk? Në shkup. Po, kështë edhe unë e kështë të thonë. Sot kaldura për shkup të lojë, që ka të një. Qështë e pati me aja me... Po, e ka një amër dveçanë, që e ka burekin bukë. Burekin që është ti në kifle. Po, e di, e kom hangat. Nuk e di që shukarë. Jo, bre, ka di që është një farë. Së t'ljash. Një amër dveçanë të e ka. Së t'ljash. Po, së përna kujtojat. Pa? Brëndi, pa qëka nuk mundesh me kalu ditën?